Ja, ku jemi në rikthyer në transmetim direkt tani në programin Dita Jon për të folur për arkivat, por edhe për mënyrën se si një arkiv, një pasuri kombëtare mund të kthehet në destinacionin e preferuar të gjithëve ne. Pasi hyrja në një arkiv, përveç rasteve studimore, është edhe një moment kur ti mund ta shfrytëzosh atë si një muze. Absolutisht. Për të parë gjëra që nuk i di, për të ngacmuar nga një detaj, për të kaluar më pas tek një detaj tjetër. Për shembull, Amelona, imagjino që ty është në një muze, në një arkiv muze, ku ti sa hedh këmbën, për shkak të shfaqet një shprehje e një artisti, e një historiani të njohur, i cili të kujton për shembull deklaratën e pavarësisë. Po, po pra, fakte. Ti aty nga ajo pastaj fillon kalon në një detaj tjetër dhe gjitha kjo mund. Përfshihesh. E gjitha kjo ku mund të ndodhi? E mirë vetëm në arkivën e shtetit natyrisht dhe prandaj kemi dhe Arditin sepse është një projekt shumë ambicioz siç edhe Drini e përshkroi, por natyrisht ka më shumë se sa kaq, edhe e bën më të aksesueshëm, e bën më edhe interaktiv, ndoshta edhe me njerëz, jo vetëm me studiues, pra pikërisht ato çka historia mban dhe fakte që ndodhen në arkivin e shtetit. Kështu që Ardit i dashur, Ardit na tregon sepse na ke bërë shumë kureshtar me këtë projekt që ke prezantuar tani për fund vit, e hodhe, si thua, atë sinjalin e parë dhe ne kemi pritshmëri shumë të larta. Mirëmëngjes, edhe jam i sigur se pritshmëritë tuaja do t'i realizojmë. Po e marr si sfidë këtë gjë. Bëhet fjalë në fakt për një hapësirë multifunksionale, jo thjesht një muze, një ajo çfarë ne do të kemi të realizuar në fund të vitit tjetër, mes shtatorit dhe dhjetorit, sepse s'më pëlqen të vendos afatet pa realizueshme, është një hapësirë ekspozitash përhershme, një muze jo i mirëfill, një muze atipik, një muze arkivor, një hapësirë ekspozitash të përkohshme, të cila do të jenë në fakt edhe thelbi, pavarësisht se kjo tjetra si, është me dukshëm. Kush e kujtë ideja? Si u arritë në këtë? Po më lejo ti them, me rang një zakon të keshtë. Sa konferenca, në mëngjes si do mos. Në mëngjes të dalim në thelbi si një herë. Një sal konferenca është dhe një sal edukative për fëmijë, një teatr dhe një kinema verore, që është të Tiranës, dhe një sal studimin në natyrë. Ku do ndërtojnë to? Janë gjitha në arkiv, në kompleksin arkivor, sepse duket sikur s'ka hapësirë, po në fakt ka goca hapësirë për të bërë gjitha këto. Cila është pjesa e parë e projektit? Si nis projekti, me çfarë ndërtohet në fillim? Domethënë apo është i gjithë? Janë të gjitha që bëhen në një, sepse ideja është që ne duam që të krijojmë një hapësirë e parë për brezat e rinj, të cilët shpeshherë ne i kritikojmë pa të drejtë, që janë pak të interesuar, në fakt është faji ynë. Nëse ne vemi një hapësirë për të nëse ne vemi i qasemi me ato që ne konsiderojmë si kanalet e drejta të komunikimit, kur zoti marrim dhe me të drejtë rinia do të jetë pa interesuar. Është një formë për ta aktivizuar më shumë gjithë pasurinë arkivore që ne kemi. Kjo është një formë që çdo vizitori huaj që vjen në Tiranë të kuptojë që Shqipëria është një vend i pasur kulturalisht, që Bibla më vjetër e digitalizuar në botë gjendet në Shqipëri askund tjetër. Po. Që sa dinas shqiptarët. Po. Kjo është një formë për të treguar të çdo shqiptar që nuk kemi të bëjmë vetëm, që jeta është e njëjtë pavarësisht se si ndryshon komunikimi, si ndryshon teknologjia, si ndryshon jeta është e njëjtë dhe para 100 vitesh, dhe dashuria, vdekja, dhuna, lindja, martesa janë të njëjta. Dhe këtë ne duam që ta bëjmë në formë të gjerë. E për te i kësaj, ta bëjmë rinin të interesuar dhe të ketë një hapësirë që në mos harxhoj kohën e vet. As kot, as mos harxhoj në formën e peshkopit. Se vendosën tekstin tek rinia Ardit. E vendos tek rinia sepse rinia është energji e pashtershme. Dhe rinia është po ashtu dhe ardhmja. Rrjedhimisht është ai brez i cili pas 10-15 vitesh do të kapi frenat e shoqërisë në dorë. Dhe ne këti brezi duhet i qasemi, duhet jemi ne ata të cilët i qasemi për ta përfshirë në këtë proces, në procesin e marrjes. Na tregu konkretisht, ky muze çfarë ka ndryshe nga të tjerët? Pra si do të jetë, çfarë do ndodhi kur ti do të jesh? Për sa i përket ekspozitës së përhershme, bëhet fjalë për një muze atipik, sepse një muze zakonisht ne kemi çfarë kemi? Kemi Muzeun Historik Kombëtar që është më i gjerë në koncept, i cili ka historinë politike të shqiptarëve. Kemi muzet e tjerë të cilët janë shumë të fokusuar. Pra, ku e di unë, është një për krimet e komunizmit, është një tjetër për mesjetën, për ikonografinë, pra është një për arsimin etnografinë, po për ndërkohë që ky muze është një muze arkivor dhe leitmotivi vet është që arkivi ka gjithçka. Dhe si ne e përkthejmë këtë në një hapësirë të vogël 250 metra katror që gjithçka ndodhet në arkiv.
Kjo ishte dilema kryesore që kishim. Kjo do të jetë ekspozita e përhershme, ëh? Kjo është ekspozita e përhershme. Kjo është ekspozita e përhershme, që në fakt është thjesht një hyrje drejt ekspozitës e ekspozitës. Çfarë do të ndodhë? Ke një projekcion ato që do të ekspozojmë? Ne kemi shumë të qartë çfarë do të bëjmë. Pra ideja është që në çastin që hyn, ti do të kesh në aq hapësirë të vogël, do të kesh një ide mbi historinë kombëtare. Mbi proceset si e punës në arkiv, mbi komponentët e arkivit, mbi jetën sociale, mbi përditshmërin, do të ketë interaktivitet, do të kërkojmë për shembull që ti të vendosësh ditën e tënde të lindjes që të kuptosh çfarë ka ndodhur atë ditë në histori, cila është fotoja e asaj dite. Ditën e lindjes pa vitin, apo edhe me vitin? Edhe me vitin. Po tani s'ka. Edhe me vitin. Nuk do mbajmë të dhëna ama, do të fshihen automatikisht. Do të jetë e fshehur që në duke. Na ke kuriozuk, nuk e di vetë. Dhe për tek sa, është për të përfunduar si ide, pra ti vjen fjala e interaktiviteti, do të kërkojmë ty që në formë teknologjike ta restaurosh vetë një dokument. Do të kërkojmë ty që të shohësh hapësirën ku ti ke lindur, qytetin ku, ose fshatin ku ke lindur, të shohësh se si ka qenë përpara se sa niste kjo gangrene urbane pas viteve 90. Pra, një formë interaktive e cila shkon për teksa, jo? Do të thënë, le të themi ne do të rikrijojmë deklaratën e pavarësisë në një formë unike. Po pas, sepse nuk e kemi. Nuk është apo ajo më bëri dhe më vështirë ku po lexoja diçka. Pikërisht. Dhe këtu vjen çështja që në një hapësirë të vogël me ndihmën e teknologjisë së informacionit dhe të shumë fabulave që ajo ka, ti praktikisht asnjëherë nuk do të mund ta shohësh të plot këtë muze të përhershëm. Sa herë do të shkosh, nëse je aq i prirur sa ta shohësh me sy tjetër, do të shohësh. Diku i Beratit për shkak, do të jetë si do të jetë edhe pasuri e madhe, si do të jetë. Patjetër, dy kulminime në fakt janë Kodiku i Beratit dhe Deklarata e Pavarësisë, të cilat ne kemi zgjedhur dy forma interaktive për të shkuar ti drejt tyre, sepse fakti se ke ardhur, fakti se ke paguar një biletë nuk janë të mjaftueshme për të parë Biblën më të vjetër digitalizuar në botë. Apo deklaratën hipotekën e shtetit tonë. Kështu që dy forma se si ato do të shfaqen janë interaktive. Ti do të duhet të përgjigjesh sa pyetje që ti shosh. Ti do të duhet të veprosh dhe të ndërveprosh që të arrish deri në pikën për të parë. Por që nga lojë e madhe me se këtë po mendoja, se mirë të rinjt janë të mësuar me këto mënyrën e të komunikuarit. Po për shkak të nëse vinë, ku diun prindrit tan apo dikush tjetër që ndoshta s'është ai që patjetër kanë asistim. Patjetër kanë asistim. Patjetër që kanë asistim, po nuk është kjo çështja. Çështja është që praktikisht në këtë hapësirë të vogël, ti do të kesh një leitmotiv i cili është më i gjerë i mundshëm që arkivi ka gjithçka. Dhe kjo besoj se janë zgjedhur format e duhura në mënyrë që të mos jetë një muze që unë e pash një herë dhe herën tjetër do vete vetëm se më erdhi një mik dhe dua t'ia tregoj. Pra gjithmonë do gjej diçka të re. Po do të jesh ti që herën e dytë dhe të tretë mund ta shohësh sërish. Kur do të jetë gati? Keni ndonjë ide? Keni një projekt? Është mes shtatorit dhe dhjetorit vitit të ardhshëm është sigurisht që është gati në këtë diapazon. Kjo e këtu dua të them edhe gjë tjetër, që kjo nuk është elementi kryesor. Ne në fillim nuk kishim idenë fare të bënim një ekspozitë përhershme. Rrugës e menduam se do ishte mirë. Sepse elementi dhe thelbi dhe fabula është hapësirë ekspozitave të përkohshme. Nuk e di pse, do më thënë, jam shumë kurios të di se pashi kishtë të mbështetjen mjaft të autoriteteve zyrtare. Dhe më duket pak si nga të projektet që dhe Kryeministri Rama e ka shumë për zemër. Besoj fakti që ka postuar i pari në rrjetet e veta sociale, besoj që ka shumë përzemë. Jo, më duket nga këto projektet që e përfshin edhe ato idene zhvillimit hapësirës me historinë, me informacionin, më duket nga ato idet që qëndron pak edhe projekteve të tjera. Dhe rëndësia që ta kenë dhe gjithë shqiptarët për zemër në çastin që do realizohet, nuk personalisht nuk dua që të jetë një hapësirë që thjesht u bë. Prandaj është dhe multifunksionale, është që të mund të në një hapësirë të caktuar të Tiranës. Ka vende të tjera këtë të ngjashëm Ardit? Jo në këtë format. Muze arkivor ka, po janë më së shumti statik. Ky është një format i veçantë që kemi përzgjedhur. Nuk është i pagjendur, thjesht është një ndërthurje formatesh të ndryshme. Të cilin, për shkak se është ndërthurje formatesh dhe ne patëm frikën e të qenit një risk i lartë. Por fatmirësisht, kur u prezantua mes drejtuesve më të mëdhenj të muzeve në botë, para pak ditësh në Stamboll, do të thënë ishte
u mirëprit edhe këtu gjeta edhe u një qetësi shpirtërore, sepse nuk është fusha ime, nuk është se jam unë që e bëj këtë. Megjithatë këto projekte hapen pak edhe debate, Ardita, sidomos pak në periudhën që jemi ne kështu, ka kosto të lartë projekti. Po pra, financim do të financohet nga qeveria? Sepse kjo është një çështje pak delikate ndonjë? Është relative koncepti kostos lart, nuk e quaj kosto të lartë. Domethënë gjithë projekti shkon diku tek 1 milion euro të gjitha komponentët që un thash, besoj është një kosto e ulët për diçka të tillë dhe besoj se do të gjeneroj do të është kosto efektive, do të nxjerr shumë shpejt vetveten mbi dhe meqense po bëni pyetje menaxheriale se un s'kam çe të flas për elementet menaxheriale dhe gjithë koncepti më tejshëm është që do të nxjerr kokën mbi ujë që në sensin që do të ketë një menaxhim të brendshëm ku janë vetëm të ardhurat e muzeut që do të përdoren për promovimin e institucionit, se s'mundet që njerëzit shqiptarët të paguajnë me taksat e tyre promovimin. Janë arkivi është arkivin gjithmonë në botë është me humbje, sepse punët e veta janë të atilla që janë ruajtje dokumentacionit për punimin e sasi të dokumentacionit, nuk mund të dalin me fitim. Asku në botë nuk del me fitim. Por jo promovimi. Promovimi duhet jetë diçka e cilës duhet të prek ti lekët e taksa paguzuar shqiptar. Diçka më pëlqen kohët e fundit që kur hapet një temë dhe kërkohet një dokument, thuhet fjalia, shiko se po ta të kërkosh në arkiv e gjen. Shikon arkiv. Fakti që këtë tokë fjalë është shtuar në fjalorin tonë, për mua personalisht si një gazetar që më është dashur ndër vite të punoj me arkivin, është një lloj vlerësimi për punën e arkivit që është bërë. Të bëri një kompliment arkivit. Megjithatë, ti do na sillesh, derisa para se do ta kërkoj kështu live, para se të mbaroj viti. Edhe ndonjë detaj që lidhet me festat ndër vite, ë, ndonjë gjë. Do të kenë rrjetet tona sociale dhe postet sot aty për sa. E kemi shpërdorur pas herë, po. Duke që vitin po e mbyllni mirë, me është si puna saj kur dikush angazhohet që po mbyllet viti, thotë shiko, për vitin 2023 dua të bëj këtë, i kipin ca premtim me vetes. Edhe duke që arkivi pjesë reflektimi. Ty si po të gjen këtu fund vitin njëherë? Ta të ditë pak të dinë kjo arkivat. Optimist. Nësërin arkiv. Optimist. Në është ka që vitë shumë i keqë, më gjithë optimist. Mirë, bravo. Shiko, duat të theksoj këtë gjë që këj projekt që po prezentoj... Po lëre, ne po të pysim pak si i Ardita tani, pëse s'na jep të knajsin të... Të thash pra. Është optimist pra. Do të ndaj kaq shumë aty. Po drini nuk duan ndaj kaq shumë aty. Mirë, mirë. Po duat të them këtë gjë që sot jemi në një moment që ne të i kalojmë misionin tonë, në sensin që kemi realizuar misionin tonë, që është ruajtje për punimin e shërbimit dokumentacionit, dhe duam që të i kalojmë drejt ekspozimit të kësajt të publiku i gjerë në një formë cilësore dhe në një formë krenarie, komtare, po them, jo krenarie institucionale, jo krenarie egoiste. Dhe këtë i kalim misioni vjen pas një punë të gjatë që kemi mbyllë gangrenat, që kemi vendruajt jetë bashkohore në Balkan, edhe më gjerë se Balkan shpeshe, që kemi digitalizimin në nivel shumë të lartë. Pra, pas jam ullë gangrena, ne mund të prezentojmë këtë gjë dhe rjedhimisht të kemi 2023-in edhe më optimist. Ne jemi shumë bështetë të projekteve inovatore. Absolutisht, absolutisht. Me qënë se unë dava me ju tani, e ju si ju gjeti fundi vitë. Ja, të ti nuk bëndë të pytje, dhe ne më bëndë. Se një dhe një optimisti, se një optimist. Nuk e përgjigje më arbitë. Do e të prisje një sinkron. Do vita e përgjigje në arkivë. Do të të rejstroj dhe për edhe. Do të nëzirë në media me këtë. Fute në arkivë, atje s'ke doje, se rritë djetë asë një. Mirardit, vërtet falenderojmë për te shakave, naturisht komplimente për punën shumë të mirë që bëni, dhe naturisht jemi në pritje, do jemi këtu, pas edhe në dhjetorin 2023 do të kërkojmë llogari, çfarë kemi bërë Ardit. Mendon se do rikaj gjë në arkiv? Mirë do të ishte se me këtë iniciativë që marrë se do të ketë nevojë. Jo, besoj se drejtuesi nuk do të rinë shumë gjatë në këtë situatë. Ja, do të shohim, çfarë është kësaj. Faleminderit. Ishte kënaqësi do të kishim për të shakave. Faleminderit ty.